Përshëndetje. Si janë nish, përse që t'jeni mirë. E di që unë kam për shumë mungesa. Vajta ku gja muaj pa edhe video në YouTube. Dhe më keni thënë shumë që të bëja video të re, por për fat të keq unë kam qenë këto viroza. Jo së mur, jo ka shenari së mur. Dhe këshu do me thënë ka qenë situata. Pastaj kam pas gjirat e mija personale që s'kam dash të bëj video. Dhe ja ku jam për sëri. Për ata që nuk më njojnë, unë jam Ilaria. Dhe sot kemi një haul të disa gjërave që kam bler. Atër unë kam bler në vëndet të ndryshme, kam bler të Euronjëshi, sepse këtu në Vlorë më në fund u hap Euronjëshi. Kam një qeset me gjëra në Euronjëshi, kam të linjës 1500 lek, edhe nga Jumbo Watch. Se nga Waikiki nuk është se marrëm shumë gjëra, me thënë drejton. Thjesht do ju atë regoj dhe ato që mora tek Waikiki, sepse mund t'i hynë në pun dikujt. Ndoshta se janë disa gjëra për arin. Dhe kështu. Ja dhe i qesja nga euro një shi. Nga euro 1.30 më sakt, se qëhet me euro 1. Se fundi a fundi i kanë shtuar edhe këtë 30-qen. Pavarësisht se me lek shqiptare i thon 1600 lek sipas shqiptarëve. Atëherë un kam marrë këtë dry shampoo. Nuk e di sa duket këtu. Se kam dhe ring lighting se më bie drita e dritares. Këtë un e kam parë tek Rossmann, do të thonë jo kaq të vogël normale me masën e saj të madhe, po ka qenë diku te 6000 ca lek në Moskaboj, në Moskaboj te 6000 ca lek dhe kjo për çmimin që kish, kaq e vogël sa është, ja vlen. Se fundi a fundit s'kam që dua. Më shumë e mora sa për provë, sepse më ka ngel fiksim, do me thënë se kam parë shumë video në TikTok të kësaj, që provojnë edhe më ngel fiksim. Në nuk se kam marrë shumë gjëra, po ka një mapë. Kam marrë këtë, këti sa mund të duket këtu në kamerë, po kjo është për flokun, është me kolagen. Në marrë më shumë, do më thënë që ka marrë, ka marrë më shumë për propëse, në këti fare se si janë. Kjo tani është për gjitha ndej, do më thënë ka dalë produkti po harë. Më thënë, ajo është për flokun, ta një nuk e di se si përdore, do dhe lidzoj aty. Ka marrë edhe deodorant, kjo kishte shumë mërë të mirë, se e kam përdore. Normale, se kanë që ditë në mos nga bëj që jam blerë gjërat, që ditë që u hapë, dhe pse unë video për bëj pak me vënesë, se shumë i do më shka dutë. Kam marrë këto furçat për arin, se kam një furçë që ai lan dhëmbët, po ajo në fakt është për më të vegjël se sa moshari, sepse i ka ato dhëmbzat si llastik. Nuk e di nëse keni idenë apo jo. Po i mora këto të ta ketë një kolaj për ta përdorur. Ka 4 copë, ka për tërë vitin. Ma e një shu që fut këto furqa kulinoz, ka marrë këshu si tip mente. Nuk e di aty në kamerë duket akoma dhe me jeshile, po së shda është jeshile. Mu duk cute dhe e mora, se unë shu jam, shkoj gjëra kjo dhe i marrë. Pastaj ka marrë dhe këtë. Kjo është body mist. Të shimana era mu duk si vire mirë, po se kam provuar dhe thënë drejten. Si herë të mirë duke kjo po. Asë e në mirë s'ka kjo asë. Më duke të hërgjohën e këtë kotë. A, po dhe diqka. Kjo në mos nga bëj ishte 1000 lek. Në mos nga bëj 1000 lek. Sepse e ka parë dhe tek fasha e Instagramit.
E kishin edhe në histori ata të Tiranës, jo këta këtu në Vlorë. Po, me që se janë të njëjti, besoj se atë qmim kish, sepse kur kam vajtun, kur vajta me mamin, sa po ishte hapë të mesin. Atë më njësë sa po ishte hapë. Një orë kish ishte hapë. Si vënd dhe nuk është se kishin vënd të tëra qmimet. Por, nuk është si që është në Tiranë, që çdo gjë kanë me 1.600 lek. Kishe e qmime me 1.500, 1.400, 1.000 lek, 800 lek, varet. Kishe edhe më shtrejnët, na 2.000 ca, na 5.000, 6.000, 8.000. I ka marrë darit një makinë që aje ka shkatruar. Ajo makina bëj si robot. S'kam si e të regoj tani sa aje ka prish. Nuk kërrojnë shumë gjyra me ari. Dhe kjo është produkti fundit. Besoj se e letoni që është body scrub. Këta shi nuk e di qare ka, se asë kësaj si ka parere. Dhe më thë nuk kam marrë shdoj gjyë, për nuk e di se qare rrashkanë. Unë nuk ndihë asë njerë. One eternity later. Më falë, si mund të ndje jere unë kur kjo është mbyllur? Nuk e di do me thënë. Prit të të shi të hapim. 2000 years later. Pas ka ardhë një. Hajde. Shumë fare fare jo. Mirë, okej. Pas ta jam blerë disa gjera të tjera, po atë i ka blerë mami i brevete që këshu. Janë përdorë do me thënë, nuk është e mërin dhe një këshë disa qa, po nuk e priste dot deri sa të bëja un video dhe i ka përdor. E kështu. Vazhdojmë me nuk të po një qeskën se i ka futu në këtu, se unë i ka marrë pa qesk. To janë ato të linjës. Unë i marrë pa qesk për nëse se kisha arin me karotës dhe i kuta poshtë karotës të arin. Arë. Sa më qëtë shumë një gjëra të bukura. Dhe para njerë këto kapset që janë bërë super virale. Unë kam një si kjo të barët me të verë. Ato e kam blerë në dyshanë këshu, nuk është e kam blerë të linja. Po kjo më duke shumë cute, që ishte këshu si transparente në këtë gjërë. Kishte edhe ca shumë të bukrat të tjera, dhe me thënë me ngjyrë të plotë. Dhe ishte si me dzidza, si këshu, cute, dhe me thënë. Dhe nuk e di pse nuk ke marrë dhe një si ajo. Po besoj se dohet e prapë, se unë nuk shë kam, do me thënë, haraj në gjithë. Se më duhet të mërja dhe një diçka tjetër, që nuk e mërë. Kam marrë këto. Kjo është në ato që vendosë ato furqat e make-up-it. Kjo më kushtoj 3.000 lek. Për qmimin që kam më duhet goxhalir në krahasim me xhampon. Se unë këtë e kam parë dhe të Jumbo, po ishte qikë më shtrejnë dhe më zga bëllë. Kam marë pas taj këtë, që vendosëm buskuqët, sepse më duhet që të organizoj për sëri make-upet e mija, sepse i kam në një komodin tjetër, po janë komplet të shpërndara, do me thënë, nuk i kam në një vond. Disa i kam në dhomën time, disa i kam të dhomën mamit, do me thënë, nuk i kam shpërndarë fare, komplet. Se këtë e muera tek linja për të vetme në arsye. Dali, këtë bëjmë unboxing. Shusë. Në unë kontrolova që atje për ta parë mos ishte e fyre o për të linë. Kështë.
Unë e marra tek linja për arsye se e kam parë tek Jumbo këtë gjën, këtë shu ka qëtë vogël. Dhe ishte diku tek 2.000 lek, a 3.000 lek, që ka tjetë. Dhe pse mos ta merrja atë linjë? Bëj më pse. Bleri është juaj. Po edhe në sfond kemi Arin tani, se Arin nuk ri. Po dhe gjuat gjumë është Arin në sfond. Pas taj ka marrë dhe këtë. Kjo është ato kutit që vendos bijut. Unë e marrë në gjyë rozë. Nuk e di pse. Se di pse e mora rozë. Se mua në gjyrat rozë... Se jam shumë fan se një gjyra dhe rozë. Kishtë edhe një gjyru dhe një pak. Po, nuk e di pse... Kjo... I vëmë dorën kështë pasyru se duke mi andej. Por, ka një pasyru. Edhe këto vëndet kështu këtu. Që vendos, këtu vendosu naza, këtu vendosu bijut e tjera. Në duket kjutë. Dhe është gogja, si tonë, gogja i vogël për ta marrë me vete. Në ndonjë udhtim, në ndonjë vënd. Sepse më është ta më të bëjt në një udhtim. Shpresojmë. Nuk e dim akoma, nuk e kam të sigur. Të shafi. Dhe ka që ishim dhe njërë linë, njërë një pesimi. Tani kemi gjërat e Jumbos. Dhe në fund do të regoj atë që ka marrë të Waikiki për Arin. Se e dishtë në mishë do i hymë shumë, po shumë në punë. Shumë fetave. Tani si që shikoni unë jam spostuar qik. Nuk jam marrë që a first way. Si që shikoni, kjo gjyja këtu është e butë. Kjo është një pufkë. Se disa rinjë të shkonë në ty. Këtë ma bleu mami. Sepse unë doja një pufkë për të dhoma. Nuk e di pse, jam fiksuar do me thënë. Dhe me qënë se pash këtë atelies dhe para gjem pufka këshu që janë edhe pufk, edhe kuti brenda. Po, ka dhe ca gjera këtu që të i tërpojnë. Se unë nuk mora qesk të Jumboa, se së përmë vinë asë fjallë, për më tani nga troj Jumbo me Waikiki në gjithë mamë. Të gjama nuk marrë qësë për arsye se të tre gjatë i kemi futë këtu qamorëm atyre. I futëm këtu brënda që këshu. Kërste e... Kjo tani, si që thash, është pufkë, po është dhe nga këto dhe me thënë që mund të mbash gjera brënda që këshu është... Koqa... Koqa... Mirë, si thonë, ja vlenë. Tani... Tërgëm njërë to të halë. I ka marrë këtë. Kjo, disa gjera nga këto i mbaj më qaqmimi, kishin kjo ishte 1.000 lek. Kjo është këshu, nga këto kutit që vendos lodrat, brënda, ose ta di unë, të shta kosh për robat e palara. Nuk e di du me thënë si e logikon ju. Unë në këto jam mora më shumë për t'i vendos lodrat, sepse Ari ka shumë, po shumë lodrat. Jashtë mase lodra në shpi dhe duke të dhe më thëmi një ka përhapur në tërdhomën time, në tër shtëpin, e ka mbush gjithë të cep me na një lodër, ka shumë makina dhe nuk di ku t'jo vendosë, që këshu i mura këtë, këtë dje se lëshon të fare në duart, dhe po të vita një, të më shiko që e kam të në tërdo i shajse dhe kërkoj. Po unë nuk ja jep sepse a i prishë. Pastaj i ka marrë dhe një me Spider-in. Sepse Ari vdes për Spider-Man-in. E ka shumë fikstin. I bleu motraj me një kostum me Spider-Man-in tek Waikiki para disa javësh. Dhe që aty do me thënë, aty mësoj dhe ti thoshte emri. Fillim i thoshte Spaja, tani i thot Spider-tama.
Dhe qatë të më thënë, u fëtëso me Spider-Manin dhe i kemi marrë të... Kjo është me e madhe se sa, jo? Normale, kjo është 2.000 lek. Fix 2.000 lek. 1.990 lek. 2.000 lek pa një lek, i thënë. Ta vendosë këshu në sheshë se dhe se kam po i vërë. I mora këto në gjithësat. Janë me dajna. Ja mora më shumë se do më thënë t'i shkoj kështu të bukra edhe t'i mbaj se ndryshe hali nuk mbaj. Ja mora dje sepse u vra edhe nuk kisha asë një gjithës në shpi. Që këshu i mora këto. Plus edhe të kisha i do i gjishte se nuk i to. Që këshu i blem këto. Këto ishin 800 lek. Tani unë po ju dërgoj çmimet se ndoshta ju lëvizit blini në një gjë ato që kështu. Kam marrë këto organizuesët sepse siç e thash, më duhet të rregulloj tra make-up-et e mia, tra bijut, tra rraqet e mia me pak fjalë dhe nuk kam se ku i vë. Unë në fakt po kërkoja në ato kutit që janë me kapak që mbyllen, që futen rraqet të gjitha brenda të ato kutit, por nuk ish dhe mora në ato. Këto ishin 1.500 lek dy cop. Ka marrë edhe disa të gjata si këto edhe disa më të vogla. Ato që ishin më të vogla janë 3 cop. Po na 1.500 lek janë gjitha. Këto janë vetëm 2. Ja, këto janë ato që janë më të gjata. Edhe këta 1.500 lek dy cop. Këtë kemë dhe të voglat. U kanë vëraj. Si pas kena primora. Ato që jam më të voglja më nuk i pas kam marrë nëse shok. Kësha fiksoj që i kësha marrë për njësë. Pas taj kam blerë këta. Sepse të kë dhoma ime unë dje, po si ta them në Shqip, u bëra si ajo si i thonë kësaj në Shqip, si e thonë e bukur në Shqip. Po montoja, se me vinë fjalla me vënes, po montoja një në këto rafte që janë për këpucë, po një kosisht vare dhe roba. E kam të këdhoma, po që do e të regoj në një video të tërë kur të rregulloj komplet të rdhomën, se dje bëra disa rregullime, por nuk kam mbaruar akoma. Dhe mora këto që ti vendos ta dje, do me thënë. E të fuzo një lodër të arit, ose në këti në një rrvaq. Në këto të pijat, kam marrë tre të si këto. E këto një mje pësile, a pëzash. Mama vi një reja ma koma përgjumësh. Pastaj kam marrë tre si këta. Këto, në qofë se ju nuk e dini, janë letër për mure, për mobilje, për nuk e di se për qaj përdojnë ju. Por, unë këto i kam marrë për ditë, qka që nuk të e tregoj sepse të bëj një video si që thash, dhe të shikoni tek video e radhës, sepse që fari mora. Kam marrë 4 copë. Sepse nuk më del dhe të një. Pas taj ka marrë një si kjo. Këtë e mora më shumë sepse unë kam shumë bluza që janë shumë transparente ose këmisha që janë shumë të hapura këtu para ose që duhet ti mbash hapur këtu dhe unë nuk kam se me qëfar t'i vesh. Normalisht që s'të dalë me të që kam poshtë. Dhe mora këtë. Po që kjo është edhe komode dhe me thëmë t'a mbash këshu në shpi. Dhe funja fundi t'i ka në tjere është me kërse. Dhe në mos ka bëja mora 2.000 lek. 2.000 ca. Dhe që ka e ti. Pas ta i jemi marrë arit një këshu. Që të vendosi në spider normale. Të vendosi një gjyrat që pikturon, që bën. Dhe e fundit ka marrë si këto kapset që më në fund solon këtu.
TikTok ishte motra ime, po më si jam mora. Edhe shushu që kishte si edhe Jumbo, si të këto janë 12 co. Kjo më pas ka bëj ishte 2500, që ka e tjë, se nuk i ba aja tale, s'ka faturën. Nuk i ja pas ka marrë faturën një gjithë të parë. Po, kjo gjëja ime ishte 3.000 lekë. Kapse po, ishin 2500. Pas e ka marrë rica, këshu Haribo. Si të them, Haribo është në forum këshu shalqiu, pa të edhe në shumë të kizë. Dhe qante, do me thëmë. Të në dhe se zbën ato, dhe si përfundim ato të idhe në koshë plerave, sepse kanë një si tip, si ta them, si tip klur, nuk është klur të amon, po ka disa gjera brënda, që të mbledhë gojën, dhe nuk janë shumë të mira për rrinë ato, që nuk e di pse i mori, dhe nuk mund të lija do të pa ja marrë se dhe më shtrije e atin shesh. Kaq. A po i mora dhe, se tani kujtoj se pashtu në fund, i ka marrë dhe arit një borax, si të them, në ato shishet që janë për fëmi, dhe me thëmi, po që nuk e ka kokën si bibiron, e ka me pipse, sepse i kisha marrë një me dinozaur, po atë e ka thyrë në poshtë, plus që ajo pipsja në qaj që pi arit në lëgjet, se arri vdes për qaj. Në allergjet dhe në qajrat që pi arri ajo është zbert komplet edhe thash ta marrë ta hetë poshtë se më bandër ato mikrobe fundi fundi dhe i mora një me Spider-Man-i se si që thash është shumë i fiksuar. Oke, të mbalua me to. Tani të shkoj të marrë ato gjëra që ty t'i tregoja të fundit dhe të vi përsëri dhe ja ku erdha përsëri. Atëherë, ato që doja të tregoja janë këto. Këto janë mbathje, janë kështu në brenda, janë për fëmijët kur do që ti heqish bebelino. Unë kisha shumë kohë, do me thënë që po kërkoja asi këto, po së përgjeja në asë edhe një vënd. Kam vajten në treg në Florë. Të thoni ju pëti në Florë jeton. Këshu i temi në tregu në Florë edhe tregu Orizit. Vajta të kë tregu dhe thanë që ne nuk shesi më si këto. Dhe vetëm online ka. Dhe ngella. Në përgjeja dhe arritë më të tyresha që i visha brekët e plajit. Në përshpi dhe me thënë bënte urinën dhe normali që të bënte shpilpis se funde fundit i dilte nga ato që i vishan dhe shushu zotit i gjitha këto dhe këto janë në këto këshu në brënda. Oke, kjo lëshon shumë këshu se dolar, po nuk e ti do me thënë është një shpëtim i madhë për mua për këto që gjitha. Në fakt, kur vajta erë në kaluar të kë Waikiki, i pa mami, por në sektori gocave. Dhe kur unë vajta të sektori qunave, për të kërkuar nuk pash, si këto. Tani, o nuk kam kontroluar unë mirë, o nuk mi ka zënë në syri, o nuk e di. Dje, vajta më të përsepse do në të papiti qka dhe u futu në të sektori lartë. Tha mami në gjopë se nuk gjejmë, do marim në ato që ishin për gota. Do me thënë një pali ishin këshu të bërë se janë dy pali. Se një pali e kam vesh. Ishin një pali këshu të bërë dhe një pali roza lejla nuk e ti. Po funja fundit në shpi përja vesh, nuk është se do shkoj njeri se qa ka veshur. Dhe shqyqyrë zotit që unë gjitha në sektori qunave janë 2 palë 8.000 lekë, mos ka boj
se thash ishin 8000 lek dy pal. Ama të pak e ndishe ja vlen dhe po do me thënë do jetë goxha mirë që të vesh i këto, sepse po mundem që t'ja heq bebelinën dhe t'a fus në kopësht, sepse ari në janar bën 3 vjeq dhe duhet se zbën që të futin në kopësht, sepse ari është bërë shumë grinda vec, ka filluar të shëvan, të pickon, përtet. Normale është fëmi, ka nevoj për fëmi të tjerë, ka nevoj të luaj, të bëj, po unë këtu në lagje nuk është se kam ndonjë fëmi në moshën e arit, të gjitha më të mëdhenj. Dhe në qofë se shkon më të mëdhenj se si bëjnë, do bëj dhe aji, sepse është fillu të bëndet të sako kur luan dhe me qona të lagjes. Dhe që atërë nuk e kam lënë më, do me thani që të luaj. Dhe kështu... Po, dhe harova do me thënë, nuk e di se sa keni vënë re, po jam bërë kokuqe. Tarëse se po fillon të dali boja. Sepse herë në fundit që unë kam bërë video, kam shumë në flokë të zë. Të jam bërë kokuqe. Kam bërë goxha në ndrimet e vetja ime, jam dopsuar, kam ndryshuar gjurë në flokëve. Kësa i dali më keni me thënjë. Që tjetër, ka që kam ndryshuar të mua. Shpresoj t'ju këtë pëlqyer video dhe do shihemi në video të tjera, sepse kësaj rade e kam vendosur që do vazhdoj dhe të bëj video në YouTube, nuk është se do e lëm pastore, sepse shumë njerëz më kanë thënë që bëj video, bëj video, bëj video. Do të thonë më keni kërkuar aq shumë që të bëja video dhe më keni thënë edhe pse jesë mur bëje videon. Por, sinqerisht, kam qenë shumë për shumë e pa mundur dhe sa herë që bëhesha për të bërë një video të re, unë së muresha ose më ndodhte diçka brenda në familje që nuk do isha në terezi për të bërë video normale dhe shpresojmë që së shpejti mund të kemi në një udhëtim jashtë, ndoshta, nuk e di akoma, sepse nuk jam e vendosur për gjërat e tjera, por nëse do kem një udhëtim, normalisht do bëj video në YouTube, por shpresoj shumë, sepse dhe unë vetë mezi po pres që të bëj një udhëtim jashtë, por kur disa gjëra nuk e kanë vi, nuk jam e vendosur akoma. Kështu. Si që bëra holi një bëra dhe pak muhabet për veten time, sepse di shumë që shumë nga ju do më thoshi që pse je larguar ka që muaj në YouTube, ke bërë video, më se të thash, por si që shpjegova nuk është se kam qenë shumë në qendrën time. Si personale, si fizikisht, si mendërisht, nuk është se dua të flasë më shumë, sepse janë ca tema që nuk dua t'i them këtu, por besoj se më kuptoni dhe shpresoj që të vazhdoni dhe të shikoni videot të mia dhe mos harroni të bëni subscribe, like dhe comment, dhe pse jo share. Bye!